Në minutat në vijim në programin tonë, do të flasim për futbolin, një sport I cili është shumë I preferuar nga grupë moshat të ndryshme, dikush e preferon ta ndjek në përndeshjet të ndryshme, dikush tjetër e praktikon, e ka si hobi dhe dikush tjetër e ka edhe profesion. Por duke qenë se edhe ky sport, njësoj si kurse profilet e tjera kërkon talent dhe përkushtim, do doja të diskutonim në vijim në atë se sa janë të fokusuar të rinjë tonë në këtë sport, në futbolin, sa kemi talente dhe cila është ardhmëria që I pret këta të rinjë. Në lidhje me këtë temë, me mua në studio është Alban Bellopoja, e është trajner në shkollën e futbolit AB Futbol. Përshëndetje, mirë se na erdhe. Mëngjesi, faleminderit për mundësinë dhe është knacin këtë ku fushatet mërzishme të flasim pak për sportin. E mire, fa. Faleminderit që jemi ne edhe të flasim pra, si që the edhe te për sportin, për diçka të shëndetshme, të mirë, relaksuese, për të gjitha ata që merren me futboll. Ju keni hapur këtë shkollë duke qenë edhe vetë I apasionuar prej futbollit, gjithashtu duke qenë edhe antari familjes në cilën janë marrë me futbol e djali I Abdul Bellopojo si futbolisti generatës së artë si që njohim dhe dhe a dija pak ka qenë baba I shtys për që ti të merresh me futbol apo është diçka e lindur dëshira për të sport? Sporti falem deri për ftesën edhe njerë dhe për mundësin për të diskutuar rreth sportit më dashur për fëmijët futbolin. Nuk menoj që ka qenë shtys por dëshira e lindur. Normalisht gjithmonë duke e parë atë sepse unë kam edhe një vëlla, edhe ai domethënë nuk mirret me sportin, më të bëj është totalisht jashtë kësaj fushë, për atë arsye e them që nuk ka të bëjë me shtytje, por me dëshirën, por gjithmonë duke e pasur shembull të mirë dhe pozitiv babi. Po pra. Ndërkohë ju keni marrë pjesë edhe në për klube edhe në Kosovë, edhe jashtë Kosovës, keni qenë edhe në Kroaci, apo jo? Me ke fjallën, sa kam qenë futbolist, po, kam qenë futbolist, kam qenë pjesë e disa skuadrave këtu në Prishtinë, në skuadrën e Flamurtarit, në skuadrën e Prishtinës, gjithashtu edhe në Vushtreje, në disa klube tjera, pastaj kam kaluar edhe në Ligën e Kroacisë, ku kam luajtur për 2 vite atje, pastaj me disa lëndime, me disa peripeti, më është dashur që të tërhiqem heret nga futboli si futbolist, pastaj kam filluar me shkollimet e ndryshme për kocë dhe tash përsëri jam në futbol, por jam si trajner. Thot, gjithë atë eksperiencën tënde dhe përvojën që ke marrë me klubet në Kosovë dhe në Kroaci, tash më je në gatishmëri edhe në gjendje t'i ofrosh edhe fëmijëve të tjerë të cilat janë të apasionuar pas futbollit. Ju keni përfunduar edhe fakultetin, edhe studimet master në Mysafirin e Prishtinës, fakultetin e shkencave sportive, dhe më konkretisht fakultetin e edukimit fizik dhe sportit. Njëkohësisht jam edhe mësimdhënës në 2 gjimnaze të në Prishtinë. Domethënë gjithçka është rreth sportit. Rreth sportit. Po, do të flisim pak edhe për shkollën që keni hapë. Pri sa kohë është hapur kjo shkollë? Po, shkolla futbolit AB Futboll është hapur në mars, me 1 mars 2020-ës. Do më thonë, tash po bëhet një vit. Por, ra pandemia dhe... Do më thonë, kemi fillu me 1 mars, pas taj është dasht të ndërprejmë aktivitetin me 13 mars dhe me pauza shkoku I pandemis, me ato pauzat e mërzishme dhe të detyrueshme, na është dasht të pauzojmë dhe do më thonë, tash kemi vazhdu dhe po punojmë ashtu si duhet edhe si është të nevojshme të punohet me fëmijët. Sa fëmijë keni aktualisht në shkollën e juaj? Në shkollën tonë futbolit janë ofër 50 fëmijë të ndarë në grupë moshat, në grupë moshën 9-7 vjetë, 9-9 vjetë dhe 9-11 vjetë, dhe më dhonë po funksionuaj me të generata. Me qëfar moshë mund të bësh pjesë e kësa shkollë? Prej moshës 6 vjeqare, dheri në moshën 16 vjeqare, mund të bësh pjesë e shkollës futbolit AB Futboll. Duke e parë edhe interesimin që kanë për të qenë pjesë e shkollës e juaj, po edhe në përgjithësi edhe duke qenë edhe mësim dhënës, mund në thoni sa ka interesim për këtë sport në vendin tonë? Interesimi është jashtëzakonshëm, dihet që në vendin tonë, në Kosovë, fëmijët kanë interesim shumë të madhë për sportet, veçanërisht për sportin tyre më dashur futbolin dhe ka shumë shkolla, shumë klubet futbolit dhe të sportet tjera që operojnë në vendin tonë dhe ka hapësirë për gjithë dhe interesimi është shumë I madhë. Po e talent? Dhe talent po, është vend I talent, është gjithmonë këj vend ka pas futbolista shumë mirë, talenta shumë mirë dhe e pa diskutushme është që ka talent, veç duhet punohet mënyrën e duhur me ta. Sepse është janë moshat ndishme dhe unë e kam një shpreje gjithmonë të thëmë, më mirë është mësë me mësu heqë se me mësu keqë. E qartë.
Po, a mund të bëhesh futbolist vetëm me dëshirë, apo duhet ta kesh edhe këtë talentin e lindur? A mund të mësohet futbolli? Po nuk mjafton vetëm dëshira, jo vetëm futboll, po në gjitha sportet, domethënë krahas dëshirës duhet të jetë edhe puna dhe përkushtimi, pastaj gjatë rrugëtimit të futbollistit janë edhe ato komponenta të tjera që duhet me përcjell fati, koha me qenë momentin e duhur dhe shumë faktor të tjerë. Nuk është faktor vetëm dëshira, por duhet të shtohen edhe ato elemente të tjera që janë shumë të rëndësishme për arritjen e qëllimit të futbollistit. Ndërkohë flasim pak më në detaje për shkollën e juaj. Sa shpesh takoni fëmijët e grup moshave, sa shpesh keni ushtrime? Pasporit prekit disa detaje që janë shumë të rëndësishme. Shkolla e futbollit ABO Futboll e ka të hartuar plan programin e tij, i cili bazohet në 4 pika. Domethënë pika e parë është planifikimi i stërvitjes, pastaj pika e dytë është përmbajtja që ka e stërvitje. Pika e tretë është metodologjia e punës gjithmonë sipas grup moshës përkatëse. Dhe pika 4 është qëllimi, ku synojmë të arrijmë. Këto janë ato 4 pika të cilat i kemi hartu planin. Normal, pastaj këto gjitha 4 pika i kanë ato degëzime të tjera që mund të diskutojmë në vazhdim. Po pra, po futbolli ofrohet vetëm për djemt? Momentalisht i kemi vetëm djemt, po në vazhdimsi pretendojmë dhe synojmë të hapim edhe grupin e vajzave, se ka interesim edhe për vajza të mirën me sport, me futboll. Dhe duke qenë se jemi në këtë periudhën, le themi, të teknologjisë, fëmija gjithnje më shumë po prirën, kalojnë kohë pranë tabletëve, televizorit, smartphoneve të ndryshëm, konsiderohet jetë shumë e rëndësishme që të kenë një aktivitet fizik, akoma më mirë të janë për kujdesje të trajnerëve të specializuar për këtë lami. Prindrit, sa ju komunikojnë në këtë aspekt, dhe sa janë të interesuar prindrit që ti mbajnë fëmijët atë? Është e vërtetë që jetojmë në një kohë që teknologjia pothuajse është bërë e pashmangshme, pastaj prind nuk po hezitojnë as pak për të drejtuar fëmijët nga sporti. Sporti është vetë shëndeti, nëse mirësh me sport, je më i shëndetshëm edhe është faktor shumë i rëndësishëm. Bashkëpunimi gjithmonë është me prindër, sepse edhe nëpër licencimet dhe nëpër trajnimet që kemi mësuar si trajner, e quajmë atë piramidën ndërlidhëse prindi, trajneri dhe fëmija, domethënë do të më qenë ndërlidhje shumë e rëndësishme, domethënë komunikimin mes tyne tribalëve që i përmenda. Dhe sa shpesh ushtrojnë fëmijët aty? Fëmijët kanë në shkollën tonë të futbollit dhe mbajnë shërbime 3 herë në javë. 3 herë në javë bën shërbime nga 1 orë, domethënë gjithmonë shërbimet janë të planifikuara, asnjë shërbim nuk është e njëjtë. Shërbimet gjithmonë kanë, siç e ka marrë plan program, planifikimin edhe përmbajtjen se çka synojmë të arrijmë nëpërmjet asaj stërvitje. Zakonisht stërvitjen e tretë dhe të fundit të javës mundohemi që t'i luajmë lojë. Domethënë javën e mbyllemi me kemi dy stërvitje, pastaj stërvitjen e tretë dhe të fundit të javës gjithmonë synojmë të bëjmë lojë me kundërshtarët, të quajmë thojzat të klubeve, shkolla të tjera, sepse në grup moshat e reja nuk guxojmë që kundërshtarë se si janë kundërshtarë ata. Dhe bëhet më atraktive, le themi, edhe gjithë stërvitja dhe java. Normalisht ata që ka stërvitin ose ushtrojnë gjatë javës, ata duhet pastaj ata me shfaq në praktikun e lojë. Patjetër. Ndërkohë mjafton të thotë 3 herë në javë të jetë një fëmijë aktiv apo i duhet akoma më shumë, le themi, shpenzim të energjisë në mënyrë të mirë? Po, varësisht prej moshës dhe grup moshës, për atë arsye në plan program është e cika marrë, nëse të kujtohet, është metodologjia e punës sipas grup moshës përkohëse. Themi domethënë prej moshës 6 deri në moshën 10-11 mendoj që është e mjaftueshme. Është e mjaftueshme 3 herë në javë. Pastaj prej moshës 19 dhe më lart, pastaj duhet seanca stërvitore më shumë për me arritë qëllimet. Edhe pse fëmijët, ka edhe krahas stërvitjeve që kanë në ABO futboll, ata mirën me aktivitete fizike edhe te lagja edhe në shkolla, edhe pastaj bëhet një kombinim i mirë aty që janë 5-6 herë. Kondicion kanë fëmijët, apo nuk është se po qëndrojnë shumë brenda dhe ta humbin atë kondicion apo të jenë shumë pasiv? Jo, mirë qëndrojnë. Një problem është duke u shfaqur kohëve të fundit, është me mënyrën e devijimit të boshtit kurrizor, shkaku i tabletëve, shkaku i telefonave. Për atë arsye kjo është pak e rrezikshme dhe andaj aktiviteti fizik ju bën shumë mirë në këtë aspekt. Çfarë është ardhmëria që i pret këta të rinj? Sa po premtohet në vendin tonë që do të ketë një të ardhme për sportin, për futbolistët, për sportistët në përgjithësi? Definitivisht nuk është më si më parë. Kur them si më po, nuk është më si kur ka qenë para 10 viteve, 15 viteve.
Prej momentit që jemi të pranuar në UEFA, në FIFA, po flas konkretisht për futbollin, se për atë temp po bisedojmë. Gjërat kanë ndryshuar. E ardhmja është e ndritur për futbollistët, për ata që janë futbollistë mirë. Domethënë, një futbollist nga Kosova e ka të ngjajshëm mundësinë sikur se një futbollist i shteteve në rajone së shteteve evropiane, sepse tash jemi nën ombrellën të quajtur UEFA-s dhe FIFA-s dhe jemi të gjithë të barabartë. Në kjo është një arritje shumë e madhe e gjithë Kosovës, le të themi dhe mund përfitojnë talentet e rinë, ndryshe siç kanë qenë situata ndoshta më herët në kohën e babait. Kanë qenë ndryshme, po ka qenë mundësia shumë e vogël për të dalë në arenën ndërkombëtare, tash janë mundësi krejt ndryshe dhe shumë më mirë. Në fakt, në mes të këtyre shkollave të futbollit ka shpesh edhe vizita. Le të themi që ju keni hapur këtë shkollë në kohë të vështirë për gjithë botën, jo vetëm tek ne, duke qenë në periudhë pandemie. Ju keni planifikuar që në qoftë se hapen kufijt edhe mundësitë, le të themi që ti dërgoni për të parë edhe praktikat e klubeve të tjera, ndoshta shkollave të tjera në vendet të rajonit apo edhe më larg, sepse edhe kjo është një përvojë shumë e mirë. Gjithsesi, është në planet afatgjatë të shkollës futbollit apo futboll, është të planifikuar që të udhëtojmë edhe në për shtete tjera të rajonit. Të rajonit ne kemi shumë kontakte me trenera dhe me klubet në rajon, edhe do të jetë në planin afatgjatë shkollës futbollit që të udhëtojmë. Për suporit duhet mësojmë elementet bazë të futbollit, pastaj dalim në arenën ndërkombëtare. Unë po ju dëshiroj shumë suksese, dhe siç e tham, pra është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që prindrit angazhojnë fëmijët e tyre në për çfarë do lloj sporti, futbolli është një opsion shumë i mirë dhe ti mbajnë sa më shumë në natyrë dhe larg pajisjeve teknologjike që po bëjnë shumë të lashe, siç e përmendëm. Unë ju bëj thirrje përmes televizionit publik gjithë prindve që ti drejtojnë fëmijët ka sporti, sepse ja thash edhe më herët se sporti është vetë shëndeti, pastaj janë elemente tjera shumë të rëndësishme, socializimi dhe shumë elemente që janë me rëndësi për zhvillimin e tij psikofizik. Patjetër. Faleminderit shumë Alban që ishe. Gjithashtu faleminderit për mundësinë. Të nderuar shikues, kemi përfunduar kështu këtë bisedë, falem për futbollin në këto minuta, ndërkaq kështu me këtë bisedë ne kemi arritur edhe tek fundi i emisionit për ditën e sotme. Duke ju falendëruar shumë të gjithëve që ishit me ne, unë ju le ta kem sërish edhe nesër. Do të jemi bashkë me fillim nga ora 8 për të sjellë këtu materiale të shumta dhe gjithashtu edhe biseda që nuk mungojnë asnjëherë. Deri atëherë ju vazhdoni të jeni në shoqërim me programin e VM të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Deri në takimin tonë të ardhshëm, bashkë me